shërimve që kanë ardhur në Tiranë për të ndjekur studimet e larta, bashkia do të shpërndajë broshurën e mirëseardhjes. Bëhet fjalë për guidën orientuese të kryeqytetit, prezantimin e të cilës e bëri kryetari i bashkisë. Kush është i mirë, kush është i aftë, kush ka talente, kush do të punoj, ka gjithmonë një të ardhme në qytetin e Tiranës. Erjon Velia i gjithashtu bëri të ditur se vitin e ardhshëm do të nisë të funksionojë edhe flota e parë autobusëve elektrik. Vitin tjetër do të fillojnë të vinë dhe autobusët elektrik, është një mënyrë shumë më komode, sidomos tani që po bëjmë linja dedikuara jo vetëm për biçikleta, po duke filluar në UNAZ dhe për autobusa për të përdorur transportin publik. Sistemi biçikletave, Mobike, Ecovolis apo edhe një biçikletë që mund t'ia vlejë ta bëni si investim dhe ta përdorni mund të jetë një mënyrë shumë e mirë. Ndërkohë Veliaj cilësoi një lajm të mirë edhe vendimin për të hequr pikat e basteve nga qyteti e përpasoi edhe nga qyteti studente.